Kosova. Ka qenë para para pa me barë statusin e kandidatit, liberalizimin e viza dhe asë një gjasë kemi marë. Tani, Ukrainën e njohin të gjitha vendet e BE-së. Dhe tani, si gjestë në momentin e luftës që ja dhanë statusin e kandidatit. Po është qash lërgë antarësimit në BE-ë, që është ma e favorizume se Kosova, se është jemi lërgë aty në projekte. Është e vërtet që jemi lërgë. Projekti e cila është zgjidhja, me vazhdu me qëndru edhe ma larga, po? Jo, zgjidhja akon me bo projekt politik që zgjidhë. Për neve, zgjidhja... Kriminisja aktual ka projekt politik. Jo, pret... Problemi është që kritikën që po japoni... Jo, s'pjabojmë kritikën. Kritikën që po japoni, po i thoni që kjo është i gatshëm... Kjo, adim se nuk ka strategji, dhe pse nuk del në kuvend në folë për... Se kjo nuk e ka ndërmen me pranu kushë. Po e çka nëse pranon, çka thuti? Unë jam shumë i bindur që nuk e pranon. Po çka nëse pranon, pyetja është. Do të lutem, unë fakt jam për marrëveshje. Me pranon, dhe unë jam për që ky me bë marrëveshje. Po të lutem veç pak, se unë jam. Marrëveshje. Se për çfarë do marrëveshje? Dhe unë jam kur ti me bë marrëveshje. Për çfarë do marrëveshje? Për çfarë do marrëveshje? Po po dihet fut deklarat në në në. Po po dihet çfarë ka me qenë. Po dihet. Absolutisht po. Unë vetëm e di. Koncesionet vazhdueshme që trajtojnë veren veçantë. Po mirë, që këtu janë marrëveshjet. Pa njohje, pa ulëse në KB. A je për që të marveshje? Poveri unë e ki aktualisht veçantë. E ke prej 2010-ës, o nërgan. Prej 2001-ës. Unë e kom qenë studio... Unë e kom qenë studio të kushtrimit të s'ki qenë. Unë e kom thonë që aja është problem politik. Saks. Së është problem i krimit. Së është problem i policisë. Dhe ne kemi me vazhdu, edhe 10 vjetë në është ta me thonë nuk është. Po në fund kemi pranu si realitet. Edhe unë po thonë që është dashmi pranu shumë maherët kriminisi si realitet. Jo me bo filma, kishe po e qoj policisë.